Ishte ora 14 e drekës e datës 17 korrik, ku babai, një 27 vjeçari, e telefonoi pranë komisariatit të policisë së Shkodrës, se vajza e tij e kishte lajmëruar dhe i kishte thënë se po mbytej së bashku me 4 fëmijët në ujërat e lumit Buna. Lulash Lokthi, Valter Serraj, Avni Doda dhe Landi Malkaj, me të marrë njoftimin, ndërhyjnë me njëherë duke shmangur mrekullisht një tragjedi të mundshme. Dhe nga shkjeti ajt, dhe u njësën të jetin ure se bunës, ashtë informatur më njëri që dhejtarë, ashtë i person bashkë me 4.000, dhe s'kohë të jetë dhe të minësënës. Dhe një njëherë kemi ngritë të gjeri populacion, kemi të sot një gjeri bashkë me 4.000, Efektivi i policisë tregon se gjendja e gruas ishte tepër e rënduar, ndërsa thekson se janë kujdesur për fëmijët, të cilët dukeshin të uritur. Gruaja ishte në gjendje të lëndur, psikologjike dhe fetare së ndjenjës mënyrë. Kemi akuzuar një gjendje të militare, kemi qenë të stolë atje, se jemi çetësuar, e kemi thënë me ne, dhe mojnë për të të jemi si dhe problemet. Po të ndonë të t'hilin ujë? O, po dhe i të. A e fasit të të ndërë, kështë të ndërë, për me e dhe dhe dhe. A qëtë? E i lave, i dhe dhe kemi të disa mërgë dhe ujë, i kemi orë, ove fëshmu të komisari politisë. Kjo ngjarje e rënd fatmirësisht është parandaluar në kohë nga efektivët e policisë së Shkodrës, të cilët kanë shtuar patrullimet në këtë zonë pas vetvrasjes tragjike të Alma Arrazit me 3 fëmijët e saj pak kohë më parë. Burime për Euronews Albania bëjnë me dije se para se të merrte aktin vetflijues, 27 vjeçaria përveç babait ka telefonuar edhe ish bashkëshortin për t'i treguar për aktin ekstrem. Në kushtet e rënduara psikologjike, 27 vjeçaria kishte tentuar të hidhej në ujërat e lumit Buna së bashku me 4 fëmijët e saj të mitur, 7, 5, 3 dhe 1 vjeç, por fatmirësisht u shpëtuan nga reagimi në kohë i forcave të rendit.